Unë kur kom qenë në një farë forme në burg, ata ma ndaluen mi ra fyllit. Thanë: "Nuk bën ti mi ra fyllit." I thash: "Unë po pranoj që s'do t'i bi fyllit ma." Edhe të nesërmen i rash fyllit, edhe ata erdhën atje, deshtën me më dënu. Unë i thash: "Ne jemi marrë vesh, kemi shku kontratë që unë fyllit nuk i bi me gojë." Tani, me çka i kjera? Që po demonstroj dhe po i tregoj. Për shembull, unë fyllit, shkurt, shumë shkurt. Edhe kur ula aty, para atyre, i thash: "Unë s'i kom ra me gojë." Tha: "Qysh i kjera?" Tha, "She." Edhe ata qeshën, edhe thanë. Me hundë. Me hundë. Edhe ata qeshën e thanë: "Ti e ki të leju me dash biri me gojë, dash me vesh, dash me çka dush." E kur i bi para suedezve kështu, të gjithë sallat ngritën e kam dhe duar trokitin. Unë u habita, ngela tani, nuk po më besoj se nuk kemi folur paraprakisht për këtë. Po e di, për atë arsye unë jam specifik. Për atë arsye e kom zgjedhë televizionin më të mirë të prezentohem.